Del. Po besa. Shkave për tokë është. Shiu të besa. Korna. Po. Andi blini. Non sto più fuori, cioè.
Era, era. A të dish. O blin, blin, eh, blin. Si ro topi këna, ndali, bëj topi, bëj. O blin. Si për topi. Bëj për blin topi. Hajt. Ej, dora, dora. Jo, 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 jo. Bravo, ne. O blin, blin, eh. Sniper, ti të merë topi. Bëj, me dora. Sniper, ti të merë topi. Dove vai? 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 Cadoli! Ma la torre di te supera il mostro! Vai! Vai! Odni! Idan! I funi! I funi ska! Prvi, Adni! E io, Gravidia! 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 O fida, funite? Këtë shërifin e të në që të vëdajnë. Të më që të vëshë pa që ka e zë më pra. Ote, tre, hajtë! Robija! Media, që shë e pa të po? O, edhe, le dalë e pak në... O se shko ma pa... Po ndesh të këto, po këtë këto masë, për. Ate shko ma pa me kine, për. Këtë të vëllë, hajtë, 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 Desan, vai ver primeiro, puxa de dentro da minha mão, vamos de dentro. O pessoal já vai ver a greve, de uma posta de hoje. Ah, sì, ragazzi.
Kur shikon këtu me ju këtu me mara. Kur unë bashkë. Andi, come state venendo? Scusate, veniamo.
Admir, Admir, shko lëmë në qënë. Go, vai, Sabir! Pesar, mamma! C'è Pistori! Ehi, ehi! Ehi! Ebbi, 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 ebbi! Pesar, pesar! Hai da Admir! Hai da Admir! Jepe Tobin, ej, oti jere shatë. Jepe, jepe, kavali, ka unë qëtë, shkruaj, se besorin në kejtë. Ode! Besar, besar! Besorin e, ej! Ej! Me ka fulli unë, esko, me ka fulli unë. Qërë besar? Besar, a Thank you.
Kazan, ej, Admir! Mehmet, ne tehdit oldu? Hepsi topi ne? Dale, te vieni, aspetta, vieni. Aspetta che bisogna, basta, sì. Bravo, bene, bisogna, poniti. Bisogna. Bene, tu vieni, Chi entra qui? Certo.